kisha e veshke. E di, ndoshta jo. Pse jo? S'di. Shumë pa përgatit më zune. Nëse ishte e nevojshme për me ja veshke, do ishe po në gjendje me ja veshke. Jo. A e kisha jap veshkën për burr? Jo. Përshëndetje, a e kishit jap veshkën për burrin? Yes, kosim shumë për. A e kisha jap veshkën për gru? Veshkën, a e kisha jap për gru? Krejt, me shpirt e me zemër e me krejt për grupo. Edhe njerëz që se kam, po e kisha jap, se i ka faleminderit dhe. A e kisha jap veshkën për gru? A? Veshkën, a e kisha jap për gru? Po, vallahi. Edhe jetën e kisha dhon për gru, se jo veshkën. Faleminderit. Se gruja një, zoti një, gruja dy. Për gru. Qa? Veshka, veshka. A, po, që kjo? Faleminderit shumë. A ishe konë gjendje me ja veshkën grus tonde? Po, Ja kishe jap. po me gjithë qef. E kam, e kam grun për qef edhe e kam zgjedh vetë edhe e kisha dhënë.